Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin ton të drejt për drejt, si çdo mesdit do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të fokusohemi në një nga ngjarjet më të rënda që kemi trajtuar për 2021-in. Në fakt, në këtë kuadër festash do të flasim për një nën, e cila feston e vetme krishtlindjet, por edhe vitin e ri. Ajo quhet Mari. Është nëna e vajzës 6-vjeçare, cila u dhunua barbarisht nga babai i saj në zonën e Kamzës dhe është një nga rastet më të vështira që ne kemi trajtuar në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Ka qenë pikërisht data 28 tetor kur të gjitha portalet dhe të gjitha mediat deklaruan dhunën barbare që babai kishte ushtruar ndaj 6-vjeçares. Në fakt 2021 ishte një vit ku vetë nëna 6-vjeçares mendoi se do ta bashkonte familjen. Vajza 6-vjeçare do të jetonte me tjatin, por brenda një muaj gjithçka u shkërmoq brenda kësaj familje. Këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj historie, që çfarë ka ndodhur më njëherë sapo vajza ka lënë spitalin dhe ku gjendet aktualisht ajo sot dhe pse nëna feston e vetme, ndar nga e bia dhe e bia feston pikërisht në fshatin Sos, do t'i trajtojmë vetëm pas pak nëpërmjet një rrëfimi të veçantë të nënës së 6-vjeçares në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por edhe me një analist të gjerë të avokates, por edhe të psikologës tonë. Për më shumë në materialin e përgatitur nga kolegja Doriana Bezat dhe rikthehemi në transmetim të drejt për drejt. Viti 2021 ishte i vështirë për shumë kënd, ku shumë probleme sociale dhe ekonomike u theluan mëtej prej situatës së pandemis, por për një nën në Kamës këto festa nuk kanë mëngjyra. Vështirësit në jetë kanë ndjekur hapa sapi, është dhunuar, trastuar, lën jashtë, pangrën dhe paveshur, por pran ka pasur vogëlushen e saj. Sot ajo feston vetëm, në fund të dhjetorit ajo do të kalonte një sprov të madhe. Bashkëshorti i saj, me të cilin u ribashkua pas disa vitesh ndarje për hatër të fëmijës, e dhunoi vajzën barbarisht, ai sa i rrezikoi jetën. Ngjarja tronditi mbar opinionin publik dhe më së shumti nënën e vogëlushes, e cila mendoi se duke u ribashkuar me babain e fëmijës do të mund t'i ofronte të vogël së saj një familje. Pas javësh luftë me jetën, gjendja shëndetësore e vajzës u përmirësua, por për nënën nisi një tjetër luftë. Pas rrëhimit për pak javë në një qendër për kujdestarinë e vogëlushes, është hapur një proces gjyqësor dhe vajza është ndarë nga nëna dhe është rrëhuar në fshatin Sos. Ndiqni rrëfimin e nënës në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në këtë emision nuk do të tregojmë vetëm vitin e vështirë 2021 për nënën e 6-vjeçares, por edhe për ne si gazetarë, se është një nga temat më të vështira që kemi trajtuar në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, mbasi kemi pasur një emision e maraton në lidhje me këtë ngjarje. Nëna i ka besuar transmetimit të emisionit Me Zemër të Hapur, duke qenë prezent fizikisht në këtë studio pa praninë e vajzës për të dhënë ajo dëshminë në momentet e para që ndodhi ngjarja. Megjithatë, gjykata nuk ka vendosur nëse vajza do të jetoj në institucionin e fshatit Sos, apo do jetoj në kujdestarinë e nënës. Vendimi gjykatës do të merret pikërisht në muajin janar. Kjo gjë është në proces e sipër, megjithatë kemi qenë të kujdesshëm sepse vajza ka dhënë një dëshmi në ambientet e spitalit për ne, të cilën nuk e kemi publikuar, por që vajza deklaronte për mënyrën se si kishte dhunuar barbarisht babai dhe arsyeën pse ky i fundit i kishte dhunuar. Ndërkohë që të gjitha mediat flisnin qoftë edhe për një dhunim në formë tjetër, atë seksual, të paktën kemi qenë të kujdesshëm dhe kemi thënë që dëshmia e vajzës përputhet me dëshminë e dhënë të babait në momentet e para në policë. Ndërkohë që edhe ekspertiza mjekolegjore, duke u dhënë në mënyrë transparente, ekskluzive, drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, deri në këtë moment e deklaron që babai nuk e ka dhunuar seksualisht të bijën dhe kjo është një nga momentet më të gëzuara për ne, por ka qenë shumë e vështirë edhe procesin në gjykatën e Tiranës, ku nënës për momentin i është vendosur që të rri larg së bijës, të jetojnë veçmas, ajo në shtëpinë e saj dhe vajza në fshatin Sos, por ndërkohë kanë një marrëdhënie korrekte me njëra tjetrën dhe takohen shpesh. Me mua në studio është nëna 6-vjeçares. Përshëndetje, mirëserdha. E pash tek sa ndiqni kronikën e përgatitur nga kolegja Doriana Bezat, patë emociona. Çfarë të kujtoi ajo kronikë? Çdo gjë, një herë në radhë ju përshëndes ju. Përshëndes zonjën Adriana për mbështetjen edhe psikologën. Trënditja është shumë e madhe, sidomos kur shikon pa fjalë për fëmijë 6-vjeçar. Jo, unë që kam fëmijë, por edhe ato që nuk e kanë.
të dëgjojmë një lajm thjesht prej nga ju, ta kesh në shtëpi. Ndarja me fëmijë ka qenë shumë e vështirë. Gjendja saj vjeçës jashtë, kur e ndaj nga nëna vet. Rastuar du me nis nga spitali. Përpara se të dalim, të lutem e dashur Mari, përpara se të dalim tek problemet e 2021-shit, ne në fakt do ta sjellim në formë bashkëbisedimi, nuk do të tregojmë shumë detaje të historisë sepse i kemi treguar mjaftueshëm në studion e emisionit me zemër të hapur. Të falenderoj ty, familjen tënde, por edhe familjen e babait të vajzës sepse ato i besuan këtij transmetimi dhe ne kemi bërë maraton emisionesh për rastin e vajzës tënde. Megjithatë, të rikthyem sepse ke qenë vetëm në këtë kuadër festash, larg vajzës stënde dhe kjo është vështirësia më e madhe e 2021-shit. Gjithçka u shkërmoq brenda një muaji kur në fillim të shtatorit ju jeni ribashkuar për të jetuar të tre bashkë, ti vajza edhe babai. Më lërë të prezantoj dhe personin që të ka qëndruar më pranë dhe ajo ka qenë avokatja zonja Adriana Kalaje me mua në studio. Përshëndetje, mirëserdha. Faleminderit që e njohe këtë rast në studion e emisionit ton, por misioni yt ka vazhduar deri në momentin e fundit dhe për të gjë të falenderoj për post të gjitha dhe duhet të thënë kërcënimeve, sulmeve dhe gjithçka tjetër që ke marrë për rastin konkret. Faleminderit zonja Kalaje që je me mua ditën e sotme, por njëkohësisht edhe mbështetje për nënën e 6 vjeçares. Një ëngjël mbrojtës edhe për vajzën, keni krijuar disa marrëdhënie të dyja bashkë të jashtëzakonshme. Po, edhe realisht flë dhe grihe me imazhin e vajzës, të paktën kur e pash ato momente që kishte dalë nga rreziku për jetën, edhe gëzonte dhuratat, gëzonte lodrat, gëzonte praninë e nënës, por edhe për teleshikusit, edhe për Marien, unë dua të them që nuk është kërkuar në asnjë moment heqja e kujdestarisë, është bërë një zgjidhje e ndërmjetme. Edhe jo më kot, unë fakt e mora vendimin vetë duke parë në konsiderat edhe interesin më të lartë të vajzës. Unë nuk e apelova vendimin, sepse seanca radhës është në janar të 2022-shit dhe duke marë në konsiderat dhe gjithë faktorët, indikatorët që do ndikoni në jetën e vajzës, edhe unë isha shumë dakord me vendimin e gjykatës që për momentin vajza duhet ishte në një institucion ku ka psikolog në mënyrë të vazhdueshme, por mbi të gjitha kur ka edhe mundësi që vajza, duke qenë se është dhe shumë e apasionuar mbas shkollës, ka mundësi që vajza të marrë edhe mësimet, njohuritë domosdoshme të shkollimit, sepse ne bijem të gjithë dakord për atë çfarë vajza kaloi, vajza kursesi nuk duhet kthehet më në shkollën që ka frekuentuar, sepse mund të jetë objekt i bulizimit nga shokët, nga shkolla, po edhe vetë asaj mund t'i kujtohen ngjarje jo të këndshme për periudhën që ka kaluar. Prandaj unë mendoj që edhe Maria, duke qenë se ka marr një ambient me qira dhe për këtë duhet falenderojmë edhe institucionin e bashkisë Kamës, punonjësit, juristët, gjithë personeli u vunë në dispozicion mbas debateve të shumta që kemi bërë, sepse edhe unë për momentin nuk e pranoja largimin e vajzës nga Maria, por me një mendje kthjellësi dhe duke i parë të gjithë gjërat se çfarë fiton dhe çfarë humbet vajza, vajza për momentin ka humbur vetëm praninë fizike të nënës, po, jam shumë dakord, por të gjitha gjërat e tjera janë në favor të vajzës. Edhe Maria dal nga dal, do forcohet qoftë nga pikpamja morale, sepse trauma që ka kaluar Maria, po them është e njëjtë, mbase vajza nuk kupton shumë gjëra, po nga pikpamja e traumës morale, Maria e ka shumë më të rëndë se sa vajza, dhe tjetra edhe të fuqizohet pak, të fuqizohet pak nga ana ekonomike, sepse ka marrë shtëpi, ka ardhur nëna të jetoj me Marien, dhe në një moment të dytë,
Maria do t'jetë shumë e zonja, pa pasur nevoj për ndim t'i ashme, që t'i ri vajzë ashtu si ajo ka dëshirë. Faleminderit zonja Kalaje, jo vetëm për ndimën e dhënë drejt për drejt Marijes vetë, Voglushes dhe për marrëdhënien që ke krijuar me to, por edhe sqarimin publik për sa i përket pse Maria në këto momente është vetëm fizikisht e ndarë dhe jo ligjërisht nga vajza, se në mënyrën më të turpshme për disa klikime, disa kolegë që nuk mund t'i quaj të tillë, apo disa media po abuzojnë që nënës i shequr kujdestaria, ndërkohë që procesi dhe seanca e radhës vazhdon në janar të 2020. Absolutisht jo, dhe me kalimin e seancave, nëse gjykata bindet që Maria ka sistemuar pjesën sepse me të drejtë, Maria ishte përkohësisht në një qendër tjetër bashkë me vajzën. Dhe duke qenë se nuk ishte dhënë informacioni i duhur qoftë nga pikpamja ligjore se çfarë do bëhej me nënën dhe me vajzën, dhe gjyqtari duke ndodhur përpara fakteve që Maria nuk ishte banes, Maria do t'i duhej të punonte për të jetuar, atëherë lindte pyetja se ku do jetonte vajza, kush do kujdese për vajzën. Pra, kjo zgjidhje e ritheksoj është zgjidhje e përkohshme, derisa vajza të kaloj gjithë të traumë të madhe në fshatin Sos, po nga ana tjetër dhe Maria të jetë në kushte optimale për ndihmën që janë ofruar edhe nga disa miqtë e mi, dhe mendoj se edhe vajza do të jetë shumë mirë duke kaluar këtë traumë pranë nënës vetë. Dua të ritheksoj jo vetëm çështjen e kujdestarisë së vajzës, por edhe çështjen e abuzimit seksual që babai ka kryer apo nuk ka kryer ndaj vajzës. Ne, edhe pse kemi dhënë në mënyrë të drejtë për drejtë, ndjekur edhe nga fleshi ynë informativ, që mbi vajzën nuk ka pasur dhunë seksuale, përsëri mediat vazhdojnë me pafytyrësinë e tyre të hedhin balt mbi vajzën 6 vjeçare dhe të deklarojnë që mbi të nuk ka pasur vetëm dhunë fizike, por ka pasur edhe dhunë seksuale. Ne jemi të detyruar të respektojmë një verdikt që ka marrë Instituti Mjekësisë Ligjore, sepse të jemi koshient, ka pas shumë raste të tjera që Instituti Mjekësisë Ligjore ka konfirmuar. Në rastin konkret, ne duhet të respektojmë këtë vendim, përsa kohë që prokurori sqaron se sipas ekspertizës nuk ka pas dhunë seksuale, ne duhet ta respektojmë deri në fund. Pastaj çështjet e hetimit, çështje se si ka qenë dhuna, ka qenë qoftë edhe me në organet intime etj., nuk është mirë që ne të marrim në analizë dhe të argumentojmë gjërat për të cilat vet prokuroria nuk i ka mbyllur hetimet. Unë mendoj se si lajmi mirë, e thash dhe atë ditë isha prezent në studio, për fatin ton të mirë dhe të vajzës, lajmi i mirë është që nga ekspertiza mjekologjore nuk ka shenja të dhunës seksuale. Se si do vijoj jetime, por dhe gjykimi kësaj çështje duhet presim. Prandaj dhe themi që ne duhet presim, sepse prokuroria, oficeri policisë gjyqësore, kanë gjithë mjetet e nevojshme për të bërë një hetim të detajuar, të thellë, të gjithanshëm, me metoda speciale për të arritur në konkluzionin përfundimtar se kush do të jetë akuza në ngarkim të babait të vajzës. Vetëm intuita jonë paraprake midis dëshmisë së babait dhe asaj çfarë na kishte thënë vajza në një video që nuk mund ta shfaqnim dot, kishte përputhje dhe pika të shumta takimi që babait të paktën nuk ishte shtruar dhunë seksuale. Un kam parë dhe deklaratën që ka bërë babai dhe unë e konfirmoj se ke parë, po. E konfirmoj me bindje të plot që përposht që ka përputhje, po edhe vajza vet konfirmon që nuk ka pas dhunë seksuale. Faleminderit zonja Kalaje dhe për balltejë Sonila Luzi, psikologja jone përhershme. Përshëndetje Sonil, mirë se erdhe në studion e emisionit tonë. Mirë se u gjej. Është një temë shumë delikate, në fakt, dhe të gjithë kemi qenë në një farë mënyrë pjesë e të gjithë kësaj tragjedie, jo vetëm për atë çka ndodhi, por për atë çka është transmetuar, që asnjëherë nuk duhet të jetë e këtij niveli. Është një nivel i cili e ka ulur dhe qytetarinë, dhe profesionalizmin dhe gazetarinë në llogore të më të errta. Nuk duhet asnjëherë në raste të tilla, sidomos kur ka fëmijë, që të trajtohet në mënyrë barabare, sepse ai fëmijë nesër do rritet, do kontrollojë në YouTube, do shikoj arkive dhe do gjej veten dhe do gjej familjarët e tij, çfarë dëmi shkaktohet fëmijës. Një gjë tjetër ku dua të përgëzoj Adrian është fakti që
fëmijët gjithmonë duhet të ketë një protokoll që të largohen nga burimi i traumës ose burimi i stresit, në këtë rast që ishte ambienti familjar. Ka pasur raste të tilla në karrierën time që kam insistuar fort që të ndodhi kjo, edhe pse familjarët nuk e kanë kuptuar në fillim që është diçka shumë e rëndë për ta, por në fakt me kalimin e kohës e kanë kuptuar dhe ka thënë okay, Sonil ke pasur shumë të drejtë, të gjithë ne na ka shërbyer ky largim për momentin. Dhe vajzës kanë përshtypjen që nuk e di, ndoshta nëna më konfirmon që i ka bërë mirë ky largim, si ndihet atje. Po dhe ma ka konfirmuar, ma ka konfirmuar mua, se kemi bisedime të veçanta bashkë, ma ka konfirmuar. Do ndaloj dhe tek nëna, për të marrë mendimin tënd. Por edhe nënës, në fakt, marri pak kohë për vetën, për të analizuar ajo me mendjen e saj më të kthjellët, të gjithë shka i ka ndodhur prej fillimi dhe deri tani, dhe kjo t'i shërbej si forcë, për të ri më këmbur dhe për të ardhur dhe më e fort në ditët në vazhdim. Në momentin që ka dalë nga seanca gjyqësore së bashku me zonjën Kalaj, teksa janë rikthyer në qendër, sepse menjëherë mbas spitalin Maria dhe vajza janë rehabilituar në një qendër. Teksa bëheshin edhe 2-3 seancat e paraprake në lidhje me kujdestarinë. Ka pasi problem, në fakt nuk i kanë thënë që është një qendrim i përkohshëm. Dhe në momentin që është futur në qendër Maria edhe nga padi Nia, e ka lëruar objektin ku jetonin me ish-bashortin që dhunoi vajzën, dhe në fakt në këndvështrimin tim, atë që sa po the Sonil, edhe sikur mos ishte ruar ai ambient, për mua do të ishte i papërshtatshëm që Maria me vajzën të shkonin në të njëjtin vend. Vajzës do t'i kthehej në çdo moment ajo çfarë ndodhi, dhe do ketë një periudhë shumë të gjatë që në fakt edhe mund t'i kthehen fragmente, po kur e çon në skenën e krimit, trauma është më e madhe. Do të traumatizonim gjatë gjithë kohës. Prandaj dhe unë e kam pas shumë të vështirë ta pranoj vetë dhe e kuptoj maksimalisht Marien, mbase edhe i kam qëndruar një çik ashpër në disa momente, sepse Maria kur mori vesh vendimin e gjykatës, me thënë të drejtën e përjetoi shumë keq dhe nuk i vë as pak faj. Sepse ja është kur i kthehet në qendër dhe nuk pati mundësi ta takonte. Do të thënë, gjykata ma konfirmoi që un jam me nënën, po ky është vendimi i duhur. Do të thënë, gjyqtari është në një pozicion shumë të rëndë, duhet të ishte protokoll, Adrian, për çdo rast të kësaj natyre, apo ndoshta edhe më të lehta se kjo, duhet të ishte protokoll që për disa kohë fëmia të largohet nga ambientet të shtëpisë. Patjetër. Dhe tjetra pasaj që mua më pëlqeu në gjithë të histori, thash, asistenca psikologjike që vajza e ka gjatë gjithë kohës në fshatin Sos, dhe mbi të gjitha që vajza nuk shkëputet nga mësimet që ajo ma ka deklaruar dhe mua që është shumë e dhënë mbas mësimeve, dhe duke u marr me mësimet harron edhe shumë gjëra të tjera që asaj për momentin mund t'i... Të marrësh informacion apo të futesh në fshatin Sos, është pothuajse e pamundur, megjithatë në mënyrë konfidenciale, un kam marrë disa të dhëna për voglushen që do ta transmetoj pas pak. Vetëm dua të ndaloj tek Maria, e cila u përball nga seanca gjyqësore, me njëherë shkoi në qendër dhe aty nuk u lejua për ta takuar vajzën dhe ka psuar një shok të madh psikologjik që u përjetua nga ne, nga zonja Adriana, nga kolegja ime Ani Lahkmata, e cila ishte vazhdimisht në komunikim me punonjësit e bashkisë së Kamzës, dhe këtu gjej rastin për t'i falendëruar. Modesht të punoja gjatë me Marinë për ta bindur që kjo ishte e mirë si për të, ashtu edhe për vajzën, dhe unë shoh një ndryshim drastike. Maria ka pranuar që vajzës i është bërë shumë mirë, apo jo Mari? Ma konfirmon edhe në studio që vajzës i ka bërë shumë mirë vajtja atje, që ajo është shumë mirë atje, që gjithçka funksionon normalisht në fshatin Sos, të paktën edhe sipas informacioneve që un kam. Më thuaj pak, të ndalojmë pak tek momenti që ju dolët nga spitali. Sa ku keni qëndruar në spital? 3 javë. 3 javë keni qëndruar të plota në spitalin e traumës. Dhe ti në atë moment, si pas edhe zonjës Kalaja, po edhe si pas teje, ke liruar ambjendet me qëratë të shpis ku ka ndodhur ngjarja, ku jetove për disa kohë me bashkëshortin edhe me vajzën. Dhe vajte dhe me njerë u rehabilitove në një qëndër. Por në qëndër nuk ti ishte thënë që ishe përkohësisht. Së bashku me vajzën. Ishte thënë që jam periklosisht. Ha, ti ishte thënë, okej. Po. Më kanë thënë që je për një kohë 20 ditë. Po. Dhe pastaj do kthesh në një shtëpi. Po. Që të gjejnë ato të shërbimit social.
Pra asi her nuk më është tregu që do jesh pa fëmijë. Asi her nuk më kanë tregu. Po sepse ishte në proces. Ha, po gjykoj kjo çështje. Ishte në proces, po nuk më kanë tregu asi gjë. Mu asë më ka thanë që do prashit më falë në shkatë. Më falë që po e ndërpres Marien, në proces verbal dhe në gjithë letrat, pavarësisht se ato e pranua në gjykim, në qëndrën e përkohshme, nuk figuron të fare Maria. Pra, si ka mundësi? Po, aty, sepse në fakt, e gjithë procedura nuk bëhet për nënën. E gjithë procedura bëhet për vajzën. Dhe shteti, me pak fjalë, për mua është komplet e gabuar, sepse nuk mund të mendosh vetëm për të mirën e vajzës, aq më tepër që e mira e vajzës është nuk është jashtë ose larg nënës. Kështu që periudha që Maria ka qenë përkohësisht tek qendra e parë, dhe kanë qenë të dyja, unë kam komunikuar gjatë gjithë kohës me Marien edhe me vajzën, dhe edhe ajo ishte një periudhë shumë e mirë që ndikoi tek vajza, por ligjërisht me letra Maria nuk figuronte që ishte në qendër. Fatmirësisht, ato e pranuan vetë gojarisht në proces verbal, dhe kjo periudha e dytë kalimtare u bë që Maria personalisht të siguroj jetën e vetë në gjithë ato që kishe lënë pezull që nga 28 tetorja, sepse kishe ndërprer punën, kishe ndërprer edhe marrëdhënien e që rast objektit ku qëndronit bashkë. Përpara se dalim tek qendra dhe tek ajo periudhë që ke ndenjur non-stop 24/24 me vajzën, do doja të kujtonim pak periudhën e spitalit, por sidomos edhe ditët e fundit, se ditët e para kanë qenë traumatike, ne kemi qenë prezente aty se çfarë ndodhte me vajzën dhe me ty dhe nuk dua t'i rikujtoj sot, në momentet e fundit që ju dolët nga spitali, çfarë ju thanë mjekët në lidhje me vajzën? Mjekët më thanë që është gjendja e saj shumë mirë, ka përmirësuar. Do t'i bëjmë rikontrole, që ja kam bë. Po. Sa të shpeshta do janë rikontrollet? Një herë në muaj ka qenë. Një herë në muaj, po. Po, pra 3-4 ditë që domethënë i bën rikontrollin, për fat mirë është çdo gjë në rregull. Por largimi nuk më ngras pak. Ok, në momentin që ju riktheni nga seanca e fundit gjyqësore me zonjën Kalaja, thash edhe një herë, aty kanë qenë punojësit e bashkisë Kamzës, thash edhe një herë ti ke psuar një shok të madh psikologjik, sepse u largove në mëngjes dhe le vajzën u ndave normalisht si çdo ditë për shkuar në seancën gjyqësore, se e ke ndjekur e vetme, dhe për këtë ti duhesh falendëruar çdo gjë, domethënë në lidhje me vajzën, në lidhje me punësimin tënd, me veten tënde, me banesën me qira, seancat gjyqësore, të gjitha i ke përballuar më së miri vetëm. Dhe këtë duhet ta theksojmë, je për t'u falendëruar. U ktheve dhe aty gjete punonjëse të cilat nuk të lejonin ta takoje vajzën sepse vajza do bënte shkoputjen ose e kishte bërë më mirë shkoputjen drejt të fshatit SOS. E pash që e kishte të pamundur me mua, me Anilën, me zonjën Kalaja që ti të bindesh, apo jo? Normal që të largoshin nga fëmia pa si lloj drejte, normal që. I rikujton dot ato momente? Nuk jam e smur. Ato s'kan në raport mjekut ligjor që unë jam e smur edhe nuk jam e aftë që të kujdesem për. Po nuk është kjo çështja, kush ta ka thënë këtë gjë, sepse nuk ka qenë kjo çështja. Jo, jo, absolutisht. A mund të bëj një ndërhyrje? Gjithmonë në raste të tilla, ashtu si të punohet me viktimën, duhet të punohet edhe me anëtarët e tjerë të familjes, domethënë nga psikolog. Nëse askush nuk ka bërë me zonjën Marie, unë ofrohem vullnetarisht të punoj me zonjën Marie, sepse shumë e rëndësishme që të punohet ashtu edhe me familjarët, që të kuptojnë më mirë situatën, dhe ato janë të traumatizuar, dhe ato kanë kaluar një periudhë shumë të vështirë dhe i duhet shumë kohë rikuperimi. Atëherë t'i japim një dorë dhe unë e bëj. Okej. Sapo e morën ndihmën e Sonilës, dalim në një hapësirë publicitare që ti të kesh mundësi të na tregosh disa detaje të pathëna se çfarë ndodhi mbas gjithë kësaj ngjarje, ndërkohë që mediat flasin dhe flasin gjithmonë duke ju rënduar situatën tuaj, ndërkohë që situata është shkritur ndryshe sepse e tregoni ju, po e tregon edhe zonja Kalaja. Morëm edhe ndihmën e Sonilës që për ty do kujdeset ajo tashmë nga ana emocionale sepse të duhet pavarësisht ndryshimit që ke bërë dhe për këtë. E them unë, ke një ndryshim të jashtëzakonshëm. Mirë, dalim në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio. Që është vendimi i duhur. Atëherë, kemi hyrë në transmetim të drejtë për drejtë, po diskutonim gjatë hapësirës publicitare me zonjën Marie, me nënën e vajzës 6-vjeçare e cila u dhunua në Kamës, duke treguar detaje që
kjo ndarje që i është bërë për pako Maries nga Ebia do t'i shërbej jo vetëm Maries, por mbi të gjitha vajzës. Dhe në fakt e argumentoi shumë bukur zonja Kalaja gjatë hapësirës publicitare dhe do doja ta ndalim edhe me teleshikuesin. Më pëlqeu kur bëra atë krahasimin, nëse mbas asaj situate të rëndë emocionale, psikologjike, fizike dhe gjithçka e tjetër që kishte ndodhur me këtë rast, mendoi si dikush do të afronte një flet kampi për të kaluar disa pushime, një udhtim të vajzës, që do t'i bënte mirë asaj edhe ty. A do t'a pranoje kështu, konsideroje vajtjen në fshatin Sos? Më pëlqeu shumë ky krahasim. Jo, është krahasim i duhur, sepse thash ne të gjithë në jetën tonë, në çdo lloj qasje që kemi, me çdo lloj problemi të papritur, disfate që na del përpara, bëjmë një balanc me jetën tonë. Besoj se edhe Maria bën një balanc. Pra, vajtja e vajzës në një qendër. Përkohësisht duhet ta theksoj. Në qendrën më të mirë që kemi sot për sot. Në qendrën më të mirë që kemi sot për sot, për hir të vërtetës. Vajtja e kësaj vajzës që ka kaluar një traumë kaq të madhe, duke marrë konsiderat edhe problemet financiare të Maries, i bën mirë apo i bën keq vajzës. Sa gjëra të mira te kjo balanc janë në favor të vajzës dhe sa gjëra të këqija janë në disfavor të vajzës. Dhe unë me mendova dhe ishte e vetmja qetësi shpirtërore që unë gjeta brënda vetes time, se thash, nëse nesër, një miku jon, një mikesha jon, do marri për sipër që vajzën ta qoj në një kamp pushimi. Dhe unë e konsiderova që për vajzën, fshati Sos për momentin do luaj rolin e një kampi pushimi, rehabilitimi, që në momenti që të bashkohet me nënën, nëna tjetë. Dhe kryesore pa ndërprer nga aktivitetet e saj dhe sidomos nga aktivitetet e shkollore. Shumë e rëndësishme. Është socializimi me fëmijët e tjerë. Aty ka një nën, një tezë sos, ka psikologë të afta. Po të marrim një rast, nëse nuk do kishte ndodhur kjo zgjidhje. Pra prandaj thash që ne jemi të detyruar të bëjmë një balanc të gjërave. Nëse nuk do ishte bërë kjo zgjidhje e përkohshme për vajzën, vajza do qëndronte me Marien. Kushtet financiare ne i dim të gjithë, edhe Maria e di veten e vet, me gjithë ndihmat që ne do t'i ofrojmë, i themi pas pak. Do t'i themi pas pak. Jo, flasim për momentin. Maria nuk ishte shtëpi ku të banonte. Maria do t'jetonte duke punuar, sepse nuk ishte arsye tjetër, dhe vajza një periudhë shumë të gjatë të ditës do ishte e vetme ose në shoqërinë e nënës Maries, pa e ulur fat fare poshtë kujdesin që do ketë gjyshja, se ne dim ç'a bëjnë gjyshet për niprit dhe besat. Por nuk do kishte një shërbim të specializuar, qoftë në pikpamjen e ndihmës psikologjike, qoftë në pikpamjen e arsimimit. Këto dy gjëra unë i mendoj që janë maksimale në drejtim të vajzës, dhe vajza do ta marrë veten shumë shpejt. Dhe vajza kur shkoj në një qendër edukimi që do jetë shkolla e shtatorit, do jetë, mendoj unë, mbas një kalimi të një traume, po që do jetë nga pikpamja fizike dhe morale, do jetë shumë mirë. Okej. Okay. Mirë, dua të ndaloj të disa veprime të Maries në fakt, atë ditë që ka dalë nga seanca gjyqësore, ti më the që disa veprime janë bërë të drejta atë ditë, pasi Maria kur mori vesh vendimin e gjyqtarit, edhe pse ai ishte erdhi dhe me vonesë nga që kishte trafik. Dhe si çdo kush nga ne, Maria për momentin ju vërsul përfaqësuese së Bashkisë Tiranë, si i thonte ti më solle me vonesë që u mos isha e pranishme. Në fakt thash ishin momente që na ndodh të gjithëve në një acarim që ti mendon se mua po më marrin fëmin edhe ka qenë nga ato ditët e shiu të tmerrshëm në Tiranë. Një trafik i tmerrshëm, një kohë keqe edhe me një vendim të tmerrshëm. Edhe unë e kuptoj shumë mirë që vendimi është i tmerrshëm. Dhe unë kur dola që ja komunikova Maries, unë e pash që Maria doli jashtë vetës. Edhe unë isha e para që i thash shkon në qendër dhe mos u ndaj me gocën. Isha unë e para sepse thash e përjetova dhe unë në traumën po njësoj si Maria. Megjithatë, sot që jam goxha më e qetë, edhe në ditët mbas vendimit, që unë vazhdoja t'i bëja analizë gjithë gjërave, unë mendoj se kjo ka qenë zgjidhja më e mirë në favor
edhe të vajzës dhe të Maria. Në 28 orët e para që Maria është ndarë nga vajza ato ditë, ka qenë në një komunikim të vazhdueshëm. Kemi qenë edhe bashk komunikim, po, edhe bashk. Edhe unë me zonjën Kalaje, me Anilën edhe bashk. Shikoja që çdo kafsh në situatë rruge, Maria e merrte, e përgdhelte, e ushqente dhe më dërgonte fotot në vend të kisha vajzën, un kam këto kafsh të braktisura. Megjithatë, besoj se ja kemi ndalë mban bashk Maria, sepse un shikoj që je goxha e përmirësuar dhe pranon faktin që vajza është mirë. Do ma tregosh pak momentin e parë që u ritakove me vajzën. Ti e ndar nga ajo mbas sa ditësh ku shkove për ta takuar dhe si që ja i takim? Basa ditësh e takove, ma thuaj pak. Pas 2 javë. Vendimi ka qenë ditë premte në Mosgaboj, dhe ti mbas 2 javësh e ke takuar? Po? Po? Ngrije pak zërin të lutem, po? Nga rregullat e qendrës nuk u lejohet që të shkojnë ata takojnë. Po. Por, nga e panë që unë e kam marrë vetën, nuk jam në situatë që isha të parë. Ka folja dhe me drejtoreshën e shërbimit social. Ajo më tha që do shkosh e ta takosh. Shkova e takova. Si ishte? Ma përshkruaj pak. Atë ditë ka qenë shumë mirë. Ishte shumë e gëzuar. Erdhe mu hedhëm këra me zërën da. Por për fatë mirë nuk ashtu se kishin përgatitë dhe ato. Që mos të ndikote... Sa zgjati këtë takim? Ka zgjatë 2 orë, mos ka bosh. 2 orë? Çfarë folët në këto 2 orë bashkë? Ka zgjatë për gjenin në saj shëndetësore. Me thashtë e kur do vishet në marrish, a i ke regullu letrat. Çdo telefonatat dhe kur e bëjt tani telefonatat me tamë, thotë mami, i ke regullu letrat, do vishet në marrish, thotë kur do vish. Dhe ishte mirë atë dite. Kur e kishte datën e spitalit e ka pas me datën 18, në shtymë se i takoj e shtune. E lam për të hanen. Dhe i ka taku me i zetë. Ska po fshat. E i shkova, u takova me ta, hangërëm i drejk bashk me atë përnojësën, dhe më thëmë që u kujdeshte me ta. Hangërëm i drejk atë kë spitali, se nuk në leje të kun tjetër. Po. Dhe ishte shumë mirë. Momente që unë dava, jo u prek, normal se me zore unë da nga unë. Qëfar ndryshime shikon të kë vajzat? Pak të në ato fizike shikon, ka përduar të të shqet? Ishte shumë e zverdhën, dhe ku kishte pas dhimje. Dhe ishte shumë e zverdhën, nuk ishte. Ma gjini që e pash herën e par, nuk ishte. Dhe tha që ka pas dhimje. Ka kërcy, tha pak, tha që bënim festa dhe ka dhe në dhimje. Ndërko, mjekut ja komunikuat këtë gjithë? Ja komunikuar, më tha, i ka pas nga angthe që mërzitet nga larkësia, nga këtë se i tregun. I tregun që nuk ashtë në mu. Dhe tha, ka pas vetëm nga angthe, nuk ka nëjë problem shëndetësor. Po, aktiviteti fizik që ka pasur duke kërcyrë për shkakt festat? Nuk i ka shkaktuar gjithë. Nuk i ka shkaktuar gjithë, po? Jo, ashtë i mirë. Tani, atë dite, kër e vizitova, unë da ma mirë, kisha dhe motërën të ime me vete. Dhe për fat nuk qau, nuk reagohu me... Dhe më dhënë, era e fundit është që ajo nuk ka reaguar në ndarjen tuaj. Jo, nuk reagohu se i kishte thënë fjallën asaj tetes që nuk do qajë teta, i kishte thënë, do sile mirë. Në lidhe me aktivitetin që bërë në fshatin sos, të ka thënë diçka vet vajza? Po, thëtë bëjmë aktivitete, lozim me fëmijë. Ka zënë shoqëri? Ka, jenë 5 vajza që jetojnë bashkë, ma të shpi. Dhe ma shumë e ma jeton me i vajzë që kalën kohen ma shumë, është një vajzë në nënvjeqare, që ata e përmën. Nga këto 5 vajzë, ajo është minësuar vetëm e një vajzë në nënvjeqare që e ka ma afer vetës. Ata e më përmën, si e mërën vetëm e mërën e asaj më përmën, thot kam veshërëve të saja, kam bakta, kam batë, është do gja e përmën. Kush ishin në lërat e saj të preferuar bashkë për shoqen e re, qëpar të regon? Aja vetëm vizaton. Lëra saj e preferuar është vetëm vizatimi. Vetëm vizatimi. Vetëm vizaton. I ka ruajtur vizatimet, ka dhënë një vizatime vete? Jo, atje s'më ka dhënë. Nuk të ka dhënë. Kam vetëm vizatime që i ka bëtë të spitalje. Dhe pse ishte ma gjenje në të spitalje, jo në gjëtë gjithë kohës ka vizatu. Po, me zonjën që është në kujdestari që quhet në nasos, qëfar thotë vajza? Shumë mirë, thotë, a kale mirë, ma fronë, gjitha. A kale mirë, thotë, në përgjithsi. Ndërko, në lidhje me shkollën? Në lidhje me shkollën ka 2 javë që ka njësë. Shkollën është mirë. Nuk është se ka levis pak nga mësimet për arsye se i takoj kohë gjatë lërgjë mësimeve edhe duke mos me shkrujtë.
Dhe ka lëviz pak. Edhe atje janë ndryshe, nuk janë si shkrimi që ka bërë të shkolla jonë, janë libra të tjerë, sa është botim tjetër. Po. Dhe ka pak lëvizje. Ka pak vështirësi vetë ajo, ta shprej si shqetësim? Ka vështirësi si më ka shprej ajo teta që kujdeset për ta. Edhe ajo më ka shprej. Duke qenë se ti je në kontakt edhe me këto punojnëse, vetë punojnëse të shohin një progres të paktën sipas deklaratave në mënyrë konfidenciale që më kanë thënë mua, sepse edhe ne dëshironim të hynim, të takonim vajzën, por nuk mundeshim dot, por dhe informacione nuk marrim dot. Mbi vajzën, megjithatë në mënyrë konfidenciale, duke qenë se jemi kaq vite bashkëpunimi me fshatin SOS në 17 vite emision me zemër të hapur, na dhan disa detaje që vajza ka një goxha përmirësim në të gjitha drejtimet. Po, një fëmi social, një fëmi solar, një fëmi i dëgjueshëm, një fëmi i përpik në gjithçka dhe nuk ka rëndësi fakti që ka rënë pak në mësimet. Rëndësi ka fakti që ajo të angazhohet. Mua nuk më tha në fakt një shqetësim të tillë, por ndoshta e shpreh vet vajza. Okay, po nuk duhet të jetë kjo një objektiv. Kjo vetëm për rastin, po për gjithë prindrit e kam këtë. Objektiv nuk duhet të jetë një notë e mirë. Objektiv duhet të jetë një fëmijë i qetë, një fëmijë i lumtur, një fëmijë që angazhohet. Kjo ka shumë rëndësi, sidomos në rastin e vajzës. Në fakt unë shikoj të qetë Marien, shikoj të qetë edhe vajzën. Të paktën Maria është e kënaqur me prezencën e vajzës, ajo që e ka kundërshtuar me forcë. Mua të paktën në një komunikim që patëm bashkë, më thash që vendosëm për të vajtur atje. Për i trajtim. Ajo ka nevojë për trajtim fort. Nga mënyra se si ka kalu. Por fakti ka qenë se u largu nga nëna vetë dhe pse i tram dytë. Se unë e kam pa atë ditë kur shkova në qendër, që u dha vendimi, kam shku, u ka dalë me forcë sa kanë hapë derë, nuk ka dalë me forcë e ke unë, dhe ajo nuk diti të pushon të ma, të qarë. Dhe ajo e ka të rëndit, a një tram që pësën Si e qetëson në këto momente reagimit të vajzës, ti vetë si e qetëson, duke qenë se edhe ti vetë je ngarkuar? Qetësimi jem është kjo, që i kam thënë, mami çdo gjë do rregullohet, sa të rregulloj mami letrat e gjanat, e të rregulloj shpinën, gjitha mami do të vijë të marrë, nuk do të lej atje. Dhe kjo është qetësimi si i kam thënë, do të thënë, në gjatë gjithë kohës i kam thënë, mami do të vijë mami, ai në gjatë gjithë kohës thotë, mami kur do vish të marrësh, i ke rregullu letrat, thotë, je ke punë. Po, mami, jam ke puna, i kam rregulluar të gjitha, i kam thënë. Pse ka këtë shqetësim vajza, se vetëm 6 vjeç është, pse ka gjithë këtë shqetësim? Shqetësimi i saj është që kur isha ke qendra, ai më thotë, mami, thotë, mos u mërzit, nga që shikonte që isha mërzitur. Në vend ta ngushëllojë ti vajzën, ngushëllon dhe vajzën. Ajo më ka ngushëlluar fatikisht, se më ka thënë, mami, qetëso, mos u mërzit, do jena të lumtura bashkë. Tani nuk kena asnjë njëri tjetër, tha, që na bezdisë. Edhe do jena në gjatë gjithë kohës bashkë, do kena një shtëpi, do kena gjitha. Dhe ju do t'i keni dhe i meritoni, do t'i keni, Mari. Të kujtojmë fjalët e vajzës dhe gjithmonë përlotesh në studion e emisionit tonë. Le të ndalojmë pak për traumën që vajza ndoshta ka shfaqur ditët e para, orët e para në fshatin SOS, në lidhje me të ushqyerin, por në lidhje edhe me gjumin. Të kanë thënë diçka specialistët? Jo, nuk me kanë tregu thënë gjë. Makthe që ajo shikonte, agresivitetin, disa doza që kishte përkundrejt në momentin në spital. Agresiviteti ka qenë me psikologën, fatikisht, kur është. Ka një lloj agresiviteti? Po, në fillim ka pas. Tani jo. Tani jo. Tani e afron, e don. Gjumin e bën të qetë? Gjumin e ka bërë gjithmonë të qetë. Gjithmonë të qetë? Pa masthe, pa ëndra, pa... Edhe pas traumës, dhe më thanë, vetëm 3 ditë e pare që ka qenë në spital që ka pas shqetësime, edhe në gjumë. Më thëtë mami, mama e dorë, më thëtë se kam frikë se vinë babi, thëtë më rafë. Dhe, në një kohë që i thëshë unë, jo, mami, s'ka, nuk vjenë ma. Dhe ajo e heku atë frikë, i thëshë unë, s'ka njëri, kërkush nuk të prek me dorë ma. Jam unë këtu prante, edhe s'delin kërkon, i thëshë unë. Dhe, atër, atë të ditë më rafë, nuk ka pasën këtë natën, me thënë që po trembet, Por në ngrehet në atën, jo, asë okay. Kjo ka rëndësi. Mari, thash edhe njërë, e vetme ja ke përbaluar gjithë shkaje. Po. Ke gjetur një ambient me qëra. Po. Ke rifiluar punën tënde. Po. Ndjekë gjdo vizit të vajzës. E ndjekë vajzën dhe i ke të vazhduesh me takimet me të. Apo jo? Në dy javë. Po, ndërkohë që vazhdon edhe procesi i hetimit, por pritet edhe gjykimi i çështjes së dhunimit ndaj vajzës. Edhe aty je interesuar, ke shkuar në prokurori, ke dashur t'i japësh ke oficeri policisë gjyqësore dëshminë tënde. E kam dhënë dëshminë tënde, ka thirr.
Dhe... Ti dashu një takim me prokuroren e çështjes, gjithçka, gjithçka e bën e vetme. Si ja del mban, mund të ma thuash? Zoti para unë mrapa. Kam Zotin para dhe unë mrapa. Në këto atmosferë festash, dhe sidomos Krishtlindjet që ti ke edhe feston më të rëndësishme tënden, njëkohësisht edhe për vetë emrin që ti ke, mund të më thuash si kanë qënë? Nuk ka pas Krishtlindje këtë vit për mu. Po ashtu edhe vitiri. Shumë i vështirë 2021 për ty, a? Shumë. Inshallah do i ndaj mbrapa. Do t'i lësh, pse mos t'i lësh mbrapa? Gjithë këtë urojmë që 2021-shin bëjmë bilanc të gjithë dhe themi gjërat se jo të gjithë kemi kaluar gjërat bukura, i bëjmë bilancet edhe themi që këto gjërat e këqija i lëm në 2021-shin dhe çikojmë përpara në 2022-shin. Tani besoj se i kam lënë gjithë mbrapa. Beson. Mund të thuash ribashkimi me bashortin dhe me vajzën u shkormoq përpara syve të tu brenda pak ditësh. Nuk e kuptoj, përpara se ti ta merrje këtë vendim, sa je menduar Mari me veten tënde? Sa e ke peshuar ti këtë gjë? Pse e bëre më mirë? Çfarë mendove në ato momente? Kam menduar vetëm për vajzën, jo që të ribashkohet për mua. Vetëm për vajzën. E kërkonte vajza babai? Vajza kërkon të çdo ditë. Çdo ditë thonë, mami, pëse së m'vjen babi të shkolla mu, pëse nuk vjen me marë, ma kërkon të gjithmonë këte. Unë nuk kam pas mundësi se si t'ja shpikorja, se ajo ishte vogël, se ti thosha. Sepse ajo nuk e ka njohur, babajnë, ti e ndarë kur ishe 7 zanë, ajo e njohur kur ishe 4 vjeqe. E ka po, ka qenë... Këtëm një herë? Një herë, dhe me zërë e kam ljargu nga e, se ma bo një kur se nuk qita pa, me të ndajten, se nuk ka bën e veprim si duhet. Mari, gjithmonë teksa flasim për divorce shumë të vështira dhe që ndoshta janë vendime të drejta në momentin e duhur, gjithmonë nënat apo baballarët nuk takohen, nuk i lejojnë, i përdorin fëmijët si pronë të njërit apo të tjetrit, o baballarët nuk i japin pensionin ushqimor, o nënat nuk i lejojnë t'i takojnë fëmijët. Nëse ti nuk do ta kishe bërë këtë ndarje deri në moshë 4 vjeç kur ai e pa vajzën për herë të parë. Ndoshta nëse do ti kishte të shpeshta takimet, a do ishe në këtë situatë sot? Jo, nuk do ishte në këtë situatë, por nuk e ka pranuar vetë që ta takoje. Nuk ka dashur vetë? Nuk ka dashur vetë. Jo vetë, personalisht nuk e ka lënë nëna vetë. Okay. Ajo ka qenë kangulja për çdo gjë, dhe jam shumë e bindur se ajo është edhe për tani. Okay, ti lë më një anë njerëzit të cilët nuk të mbushin me pozitivitet, nuk janë prezent në këtë studio, nuk do donim që këtë emision të flisnim negativisht për njërin apo për tjetrin, duam të nxjerrim disa mësime. Nuk e kam hedhë natë, se unë i kam hedhë gjitha që kam kalu përpara, unë i kam pa hedhë gjitha mrapa. Okay, dhe për këtë më vjen mirë. Por që ndodhi tani, është e pafalshme. Mirë, do të bëjnë mirë edhe këshillat, edhe trajtimet që do kesh me Sonila Luzin, me psikologën tonë, se i kete shumë të domosdoshme, me vajzën po meren psikologe shumë të trajnuara, të mirë trajnuara në fshatin Sos, por ligjërisht ke në krah edhe zonjën Kalaja, e cila nuk e ka mbyllur misionin e saj, vetëm me ndihmën ligjore, por çfarë ndihmë është të tjera ka zonja Kalaj, themi vetëm pas pak me njërën pas hapësirës publicitare. Falenderoj nga zemra. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe vazhdojmë bashkëbisedimin me nënën e 6 vjeçares së dhunuar në Kamës. Pikërisht kështu do t'i mbetet tani etiketimi i vajzës dhe për këtë më vjen shumë keq, por gjithsesi për ata që ndoshta e hapin televizorin në këto momente dhe nuk e dinë se kush je zonja Marit, pak të më ta ritheksojmë se kemi rikthyer dhe jo vetëm çështjen tënde, por do rikthejmë të gjitha çështjet më të vështira që ne kemi trajtuar për fat keq në 2021-shin në këtë fund viti. Më thej që ditët më të vështira kanë qenë ditët e festave apo jo? Po. Për ty. Dhe sidomos Krishtlindjet e vetme. Po. E vetë me fare? Kam pas vetëm motrën. Vetëm motrën. Patë telefonat me vajzën? Po, kam pasur. Si ishte ajo telefonat? Ma tregoj pak. Ajo ishte mirë, nuk kanë si ishte kesh ajo. Por... Në momentin e parë që bie zilja, çfarë të thotë? Asi që unë thotë, hama me morovi festën, më thënë Krishtlindjet. Si të tha? Mami tha gëzuar Krishtlindjet, më tha pse se erdhe, i thasha mami këshu janë rregullat.
Nuk kisha mundësi që të vinja, se s'na lënë të teta. Thash, për nej serdi, mami. Të kishte pritur, apo jo? Po, më kishte pritur. Çfarë të tregoj, sepse në fshatin sosë janë organizuar festa? Nuk asë më shprehet shumë me tregu. Diku, ndoshta edhe frikstohet, nga që nuk ka qefë se të folje shumë. Zgjasin shumë telefonatat? Po, zgjasin me të. Po, çfarë flisni? Jam kuriozë të di. Thjesht, i them, ha, mami, si ke kalu, si ke qenë me shëndet, mirë, thot, mami, thot, do shumë, kur do vishet marrish, qdo telefonat që unë baj, aja thot, mami, kur do vishet. A i ke regulluar letra dhe kur do vishet më marrish? Po, e njëta fjallë është gjithmonë për ata. E dim që është apasionuar pas shkollës, por njëkohësisht edhe mbas vizatimit. Ka ndonjë ushqim të preferuar? Jo, nuk ase, i hanë gjitha njësaj. Nuk ase, është... Edhe ke gjonat këshu qëkullatat i shenjë këto, nuk ka se jepet shumë. Êshtë rrimë këmbur fizikisht tashmë? E shikon që ka një lloj ndryshimi? Ushqimin e hanë rregullisht. Sepse nga video e prononcimit që ajo tregon të se çfarë kishte ndodhur atë ditë me babain, nga fotot që ti më silli vazhdimisht nga spitali, nga ajo çfarë kishte vënë re kolege Ibani Lahmataj, nga ajo çfarë më tregoi zonja Kalaja në momentet e rikuperimit në ambientet e spitalit ku ju ka sjell ushqime dhe lodra, vajzën e shikoja çdo ditë në përmirësim e sipër. Po. Ke një foto të saj sot? Po, kam. Që e mban? Po. Ka është i dukshëm përmirësimi? Po, si sa është të dukshë. Telefonatat sa të shpeshta janë me njëra tjetërën? Fatikisht na janë leju vetëm njëherë njaft. Njëherë njaft telefonatat, njëherë dy javë takimi fizikë. Po me kujdestaret telefonohesh çdo ditë? Po. Dhe çfarë thonë nga dita në ditë? Është mirë, thot. Të tregojnë për aktivitetet e asaj dite? Po, me tregojnë. Ka bërë këtë, këtë, këtë dhe këtë? Po, po. Ato vetë, a janë të kënaqur me vajzën? Në fillim ishin shumë të trenditura nga gjenja që ishte, dhe më thënë se nuk u ambientot e dot me fëmijet. Po. U kapte, përfarsisht nga njëra se ishte e trenditur vajza. Nuk tonë të që ta prenonë të që ashtë të largume, po më pas është regullu, po ma shumë marrin me vajze në ndjeqare. Okej. Që... Shdo ko edhe kur flasën me ta... Socializimi me fëmijët, më thua, ka qënë pak sa i vështirë, një kohësisht edhe reagimin që ka pasur ndaj psikologës. Janë sjellje në normë, të gjitha këto janë sjellje në normë. Ka pasur një lloj sjellje agresive me psikologën? Pritet isha agresive, sigurisht, sepse tenton të mos besojmë. Edhe në të rriturit, nëse në ndodhë t'i qka, tentojnë të mos besojmë maskën që është jashtë rrethit të besimit. Në rastin që në abuzon një pjestari familjes që është brënda rrethit të besimit, imagino si mundemi ne që të besojmë personat të tjerë të cilët duham që t'i shohim, si në silen, si në trajtojnë dhe pasaj t'i apim besimin. Kështu që është një cilje krejt normale në kushtet të tila se atë vajza ka qënë. Nuk është se ka bërë diçka për teje asaj që duhej madje, aq më mirë, sepse tani në këto momente, edhe pse ka kaluar shumë pak kohë, është ambientuar, është socializuar, është brënda disa kornizave shumë të mira që të regoj një progres të mirë emocional dhe i përgëzoj edhe kolegët e mija të qendra sot që kam bërë një punë mrekullueshme, sepse është një situatë tema asaj vështirë dhe është rikuperuar shumë shpejt. Me një dhe atë për Marien është pak sa e vështirë të kaloj festat e vetme, a? Sigurisht. Nga shtatori e këte i ka ndodhur shumë gjyra në jetën e saj, prandaj dhe ju ofrove për të bërë terapime me Marien. Për të kuptuar, Maria, që kur të vi vajza, jo do t'jetë gati. Kur të vi vajza, të rikthehet në jetën e saj, Maria do t'jetë gati emocionalisht e fort për të përballuar çdo sfidë të cila jeta ka. Gjithmonë, ajo që s'na vret, na bën më të fortë. Kështu që jepi forca e mëshirës vetëm vajza. Sigurisht, vajza është, do mbështetesh te ajo, po dhe ajo ka shumë nevojë të mbështetet e ty dhe nuk mund ta bëj këtë nëse mamaja e saj është ende e tronditur dhe e shpërndar emocionalisht. Në një farë mënyrë, vajza e ka bërë, a i bërë letrat, a do jemi bashkë, pyetit që ajo bënë, bënë si një rritur, jo si një gjashtëveçare. A është vajzë inteligente, është një vajzë shumë e zjuar, pikërisht kjo e ka shërbyer asaj shumë mirë ta rikë më në kombi vetën shumë shpejt. Dhe më thonë, nuk i kam betur pengi asaj që i kanë dodhur, po ka ditur të eci. Për para të njëtën që të bëj edhe Maria, unë do të ndimoj që Maria të jetë gati emocionalisht. Mund të bëjmë një përshkrim kognitiv të vajzës, duke qënë se ushqimi, gjumi, shkollimi, vizatimi, pasionet, gjithçka është normalizuar tek vajza. Mund të bëjmë një përshkrim nga ajo që ne... Nga këto që dëgjova, me vëmendje, zonja Maria, shikoj që vajza ju është rikthyer avash-avash normalitetit.
edhe tregon që jo vetëm është punuar mirë me vajzën, por dhe ambienti aty është shumë social, shumë i dashur, i kanë falur dashuri. Sigurisht që nënën nuk mund të ta zëvendësojë askush. Kjo s'do mund për ta kuptuar. Dashurinë e nënës, sa do të ketë dashuri dhe ngrohtësi në ambientet e tjera, nuk e zëvendëson askush. Por në këtë moment Maria ka shumë nevojë që të mri më këmbi veten, që kur të vi vajza, me ato pak trauma që i ka mbetur, se sigurisht do t'i mbeten dhe do ta vazhdojë edhe trajtimin, të di, t'i qëndroj afër, ndonjëherë nga dashuria, po nga mos dia, në disa situata, më shumë bëjmë keq se sa bëjmë mirë. Duke dashur t'i mbrojmë fëmijët, ndonjëherë nuk arrim dot të komunikojmë në mënyrë e duhur dhe bëjmë gabime. Kështu që unë do të trajtoj Marian, që kur të kthehet vajza, të jetë okay dhe në mënyrën se të komunikoj. Okay, faleminderit Sonil, emocionalisht e kuptuam se çfarë do ndodhi me Marien, por ligjërisht do pyesim zonjën Kalaja, sepse thash edhe një herë procesi do të vazhdoi, seanca e radhës vjen në janar të 2022-shit, por dua ndaloj tek disa veprime që zonja Kalaja ka bërë për teja saj profesionales në çështje humane në lidhje me ty, apo jo Mari? Zonja Kalaja, unë kam mësuar që brënda ambjenteve të spitalit të traumës, ke shkuar, i kemi disa foto në fakt që ti ke dërguar vajzës shumë lodra, mund them, shumë ushqime, ke qëndrua pransaj dhe ndërkohë me miqtë tu ke marrë dhe një inisiativ për këtë familje, të cilat doja t'i ndaja me teleshikuesin, sepse Maria veti di. Për të njohur edhe një anë tjetër tuajën profesionale. Në fakt, përpara asaj që duhet bëjmë shumë pak, unë gjithmonë e them në fund të ditës time që nuk kam bërë mjaftueshëm për çdo gjë. Kështu që kjo më motivon që mëngjesi të nesërmen të më gjej prapë në aty ku unë mendoj se mund të kontriboj, aj sa mundësi kam. Unë e kuptoj gjithë situatën që ndodhet Maria dhe për ta qetësuar dhe pak, po i the Marijës jam shumë e bindur dhe edhe Sonila dhe Tjevis besoj se bijem dakord që fëmin, si kur tjetë në të gjitha kushtet optimale, edhe shkollën po të ndrosh, e ka me një problem shumë të madh, sepse gjendet në një ambient të ri. Jo më vajza, mbas gjithë kësaj peripecie që ka kaluar, është shumë e mjaftueshme dhe është shumë e perceptueshme që t'ishte kjo gjë. Por ajo që duhet na gëzoj është mënyra se si ka reaguar. Pra, ai fillimi i vështirë, thash sikur Marijës mos i ketë ndodhur asgjë, ndryshimi i banesës dhe ndryshimi i shkollës do ta çonte fëmin në një situatë të pakëndshme sepse duam gjithmonë të kemi ato shoqet tona që kemi zënë, ndryshimi i shoqeve na lë një shenjë të mirë etj etj. Ajo mikesha ime bashkë me mua, ne kemi rënë dakord që të marim disa lodra, dhurata, veshje për vajzën me rastin e festave, plus që mu më bëhet qefi jashmase që edhe vetë Maria është futur në rrugun e duhur, e ka bërë vetë, ashtu si shtua Tjevis, edhe për këtë është për të përgëzuar, sepse nuk është e letë në mes të një kryeqyteti, pa njerës, ti të arrish t'ja dalësh. Maria ka filluar punën, është shumë mirë në punën që bënë, është sistemuar shumë mirë me shtëpinë. Në moment që vajza do t'jetë pranë Marijes, kjo shoqëria e saj mikeshës time, që ishte dhe e gatshme në momentin e parë dhe ofroi goxha gjëra, i kanë ofruar gjithë ushqimet e shportës, derisa vajza të tari moshën 18 vjeqe, po përkundër kësaj, edhe gjatë gjithë saj periude, kjo është ndihmë shumë e madhe, për këtë nënë. Do ketë për krajën time sa... Shporta bazë e ushqimeve, diri në moshën që vajzat të bëhet 18 vjeqë, kur sot është 6 vjeqë, i bie 12 vite që ti atë rogë të marrësh me dite, të paguash të gjitha shpenzimet, ne urojmë që vajzat jetë mirë,
Po. Dhe mendoj se këto janë dytësore, ore, por... Jo, nuk janë dytësore, që... janë primare zonja Kalaje, sepse kur nuk ke kushtet e dura, social-ekonomike... Jo, jam shumë dakord, sepse ka shumë familie që vazhdojnë dhe emocionale, atyre po. Me lista ushimesh, po mendoj që... Në rastin e Marijes duaj. Aplikimi i seancave nga Sonila për Marijen, edhe rehabilitimi i vajzës, mendoj se do shkojnë bashkë në një shkurta ushqimore, ndihma ligjore, ndërkohë që jemi në tratativa edhe në një paket, në një paket pozitive. Bashkinë e Kamzës, për bonusin e qirasit gjithçka e tij. Patjetër, edhe unë e vlerësova që në fillim, qiran ja ka marrë përsipër për një periudhë kohë bashkia e Kamzës, duhet vlerësuar për këtë. Duhet vlerësuar. Dhe nga ana tjetër, procesi gjyqësor do ketë një fund, mendoj, në kuadër të gjithë rezultateve që do japi kjo paket. Sepse unë jam shumë e sigur që nëse do shkojmë në janar, që kemi seancën e radhës, dhe do t'i themi gjyqtarit që jemi në këto kushte, gjyqtari e revokon vendimin, sepse edhe vetë vendimi është i përkohshëm, është mënyra se si veprohet në të tilla raste, është një vendim për emergjencë. Pra, edhe vetë Maria ka pranuar, thotë bëra shumë vajzën. Unë mendoj që ky është mendimi im personal, megjithatë ajo është Maria që do ta marrë vendimin përfundimtar. Unë mendoj që vajza të paktën deri në përfundim të këti semestri duhet të qëndroj në këte fshati sos, thash sidomos për dy aspekte, e para është asistenta psikologjike dhe e dyta është që vajza merë në mënyrë konsekuente të gjithë mësimet shkollore dhe nuk i lën as një hapsir. Vajza është shumë e vogël, edhe Maria është shumë e re, kanë gjithë jetën për para, por mirë është që atë jetë mos ta nisin me krisje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Bashkimi i Marijes me vajzën duhet bëhet mbasi ne të kemi plotësuar gjithë të puzzle-in e shërbimeve që do edhe vajza edhe Maria. Edhe unë them që edhe seancat që do zhvilloj me Sonilën do ta bëj që ajo të kthjellohet më tepër. Absolutisht, dhe vlerësoj shumë. Interesi më i lartë do jetë as i yt e as kujdo, do jetë i vajzës. Aty ku do vajza do dëshiroj vetë dhe do të ndjehet mirë, aty do duhet paktën edhe unë i bashkohem asaj që tha zonja Kalaje, që të paktën deri në përfundim të këtij sezoni shkollor vajza të vazhdojë të qëndroj aty, se është mirë edhe për ty, edhe për vajzën. Dhe viti tjetër, dhe shtatori tjetër... Deri në fund vitit... Do kemi kohë të diskutojmë. Do t'i marrësh ti ato vendime. Mendoj, unë pasaj është do t'i marrësh ti ato. Jo deri në fund të vitit tjetër, por deri në fund të semestrit, thash, meqense semestri i ri... Dhe 4-5 muaj të tjerë janë, nuk janë shumë ari. Mirë, do duhen seancat me Sonilën që ti të arrish edhe të kuptosh çfarë është e mirë apo jo e mirë për vajzën. Viti 2022 do të gjej me vajzën sido që të shkojë. Dhe unë shpresoj që festat e tjera të më rikthehesh përsëri, ma premton vitin tjetër dhe të më thuash se sa të festa të lumtura ke kaluar së bashku me vajzën. Do jemi bashkë vitin tjetër në këtë studio për festa. Përsëri në nimin e Zotit. Okej. Unë falenderoj Sonilën, jashtëzakonisht shumë për ndihmën, si gjithmonë e gatshme për t'ju ofruar rasteve të tilla, nuk të mungon profesionalizmi, solidariteti dhe për këtë gjë të falenderoj Sonil, falenderoj zonjën Kalaja, që për të janës profesionale si gjithmonë e jashtëzakonshme dhe ndihmës së drejtë për drejtë, por dhe humane në ato çfarë bën me personazhet e emisionit me zemër të hapur. Me fat që i kam të dyja zonjat pjesë të emisionit kaq vite. Ndërkohë Mari, çfarë do themi bashkë në fund të këtij emisioni? Në fund të këtij emisioni do them këtë. Në radhë parë ju falenderoj. Falenderoj zonjën Adriana. Edhe Sonilën. I falenderoj gjithë ato që po mendojnë për të mirën e vajzës time. Falenderoj edhe drejtoreshën. Që më ka dhënë këshilla. Pavarësisht se isha në një situatë shumë të vështirë, por më ka dhënë këshilla, e falenderoj shumë, dhe gjithë ato që kanë inat, dhe t'i falenderoj. Edhe ata që ke njerëz që kanë inat. Edhe ata që kanë inat. Le të flasin nga inati. Unë do vazhdoj jetën përpara me vajzën time. Bravo. Më vjen mirë. Më vjen mirë. Ata që kanë inat, le të flasin nga inati. Unë do vazhdoj jetën. Vajza ime është, falë Zotit, i pështoj jeta. Dhe unë do t'ajnë, ata do njekë më rapanë.
kur nuk do të alëshoj. Unë besoj që 2022 do jetë shumë e lumtur për ty dhe për vajzën tënde, por nga ana tjetër do të theksuar që do mbyllen hetimet, por do jepet edhe gjykimi për babain e vajzës. Kështu që kemi akoma punë përpara në 2022-shin. Mirëzemër. Falenderoj që të kisha në këtë studio. Faleminderit mi që na keni ndihur drejt për drejt në ekranin e televizionit News 24, në Radio News 24, kemi qenë drejt për së drejtë së bashku, ndërkohë vazhdoni, na shkruani në lidhje me temën e ditës në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur dhe aty gjeni çdo mënyrë tonën të kontaktit që ju denonconi rastet tuaja dhe të bëheni pjesë e kësaj studio. Të gjithë ju miq që nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari, e keni edhe një tjetër opsion, atë të kanalit ton zyrtar në YouTube. Emisioni me zemër të hapur, aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkëndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshëm.